Vjen fjalën e saj ministrja Evis Kushi, ministra e arsimit, por unë do doja që në këtë çast të shkonim në një lidhje direkte me avokatin Spartak Ngjela, i cili më dëgjon. Avokat, të përshëndes, faleminderit për kohën sot. Mirëdita. Avokat, përpara se të dal në disa pyetje që lidhen me politikën, dua të marr një opinion tëndin personal për këtë projekt ligji që do votohet sot për rritjen e pagave të ministrave dhe deputetëve. Çfarë mendimi ke? Është momenti që të rriten pagat për ta? Por nuk është, së është çështje momenti. Është çështje që indeksi pagave ka një ligjësi të brendshme, që do filloj nga pagat, filloj nga paga e presidentit, flasim për rritjen, edhe kur vendosen. Vendoset paga e presidentit dhe pastaj ka një rregullsi të brendshme që kalojnë hap pas hapi në të gjithë këtë administratën shtetërore. Fakti që do rrisin ata, do më thënë, e ka rritur duke ka kaluar nga presidenti, ka ardhur në parlament. Do kaloj edhe të administrata shtetërore me këtë indeks. Me këtë indeks rritjeje do kaloj në gjithë administratën, nuk diskutohet. Është brenda ligjësisë së brendshme të një shteti demokratik. Okay. Se po e shoh sikur thon, po dale, dale. Sikur po thon për media janë ignorant, por isin vete se po trajtojnë veten. Në qoftë se fillon rritja e rrogave, mbajeni mend ka një ligjësi të brendshme, e cila fillon me presidentin që është rroga më e lartë, tek kryeministri, tek zëvendëskryeministra, tek ministrat dhe tek deputetët. Kjo është ligjësi. Por ajo përqindje që rritet tek këta, ajo përqindje rritet edhe në të gjitha rrogat e administratës shtetërore. Të shikojmë sa do rritet rroga në administratën shtetërore dhe sa do përfitojmë, ende nuk e kemi parë ligjin. Sot do shikojmë ligjin. Okej, okay, shiko, avokat, dakord, doja një mendim tënde, ndaj edhe përfitova që të kisha, meqense po diskutoj edhe në parlament. Dua të të pyes pak për një situatë krejt tjetër. Për një ngjarje që ka ndodhur ditën e djeshme në fakt, një rikthim shfaqje në skenën politike e Bashës në një takim që zhvilloi me të rinë ditën e djeshme. E sheh të ketë një rikthim të tij në Partinë Demokratike pavarësisht se ligjërisht vazhdon të jetë. Në qoftë se do kthehet tek Partia Demokratike ligjore. Do të thonë ajo alibeje. Që tani e drejton ai që është kryetar grupi. Problemi që ndron këtu. Nuk dim pse ka dalë. Kjo është vetëm një rast. Që të na kthehet në raport, duhet të kemi edhe një rast tjetër. Në qoftë se kemi dy raste ose tre raste dhe vazhdojnë, atëherë ky raport koncepton që ai do kthehet në politikë. Po këtu ka një pyetje. Pse u largua nga politika? Basha u largua nga politika se pranoi politikën amerikane që non grata nuk mund të jetë antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ishte fjala për Saliun. Duhet të kthehemi në origjinë një diskutimi që ka ndodhur. Unisi si po thua. Atëre unisja pra. Nisja ishte që ai me kërkesën e politikës amerikane, cilë tani është zbardhur, e përjashtoi Saliu nga grupi parlamentar. Marë e funda. Ai doli... E përjashtoi nga PD-ja, fare. Doli kundër Bashës, unë grit në për... Pas, në regu, pas ta ishte rastin dytë, pas përjashtimi ka bëta. Por në fillim e hoqi nga grupi parlamentar. Pa. Dakord jemi? Pa. E la vetëm deputet. Por problemi që ndroj që këshu vazhdoj kjo loj, dhe në ato momente kur në një zgjedhje parciale, që ishte për 4-5 bashkim duke të ose 6, Basha humbi zgjedhjet. Dhe adore gjenë. Humbi zgjedhjet parciale. Dhe ata akoma nuk kanë kryetar partije. Kanë kryetarin e grupit parlamentar, i cili, në bazë të statutit të tyre,
kur mungon kryetari, se kur triket kryetari, është kryetari përkohshëm, po jo i zgjedhur nga i kongres. E kuptoj. Tani ju thoni që doli Basha. Po. Në qovë se doli Basha, dhe do kemi dhe një rast tjetër. Si Basha, atere do të konceptojmë si raport. Flasim për logikën kantiane. Da pranojmë si raport. Në momentet kur da pranojmë si raport, kuptohet që do këtë ndryrë politika amerikane. Dhe atere do mendojmë që po kthehet në PD-n, në PD-n zyrtare, në partinë demokratike zyrtare, së e tjetra së që parti. Saliu s'ka parti, ka kjo turm... Fraksion. Turm populore, më kuptoni. Tani të shikojmë aksion. Aksion, tani të shikojmë se që do ndodhi. Shikojmë. Në qofë se do tjetë, se këte e kërkon politika që e ka përkrahur. Edhe njëherë. Do shikojmë se kush e ka kërkuar këtë. Se ne kemi aleancë në nivel lartë me politike me Washingtonin. Qofse është kërkesë e tyre dhe kyën për të plotësuar vendin, se kemi një boshllëk juridik. Partia Demokratike nuk ka kryetar. Ka gjithmonë një kryetar të komanduar që vjen si kryetar grupi. Dakor jemi? Okej, shiko se duhet pyes diçka për statutin. Mos është, dale. Mos është ky hapi i parë që Basha do hyjë përsëri që të fillojë një kongres dhe të këtë kandidoj për kryetar të partisë ligjore demokratike? Nuk e di. Ato janë gjëra që nuk mund t'i marrësh dot me mendje, po ne po flasim për logjikën në qoftë se do rrjedhë kështu fenomeni. Në qoftë se fenomeni do filloj të rrjedhë kështu edhe me një rast tjetër, ki del Basha, edhe një rast tjetër ki del Basha, atëherë jemi të sigurt që ai do konkurrojë për kryetar partie në kongresin që mund të mbledh Partia Demokratike Ligjore. Tani, duke qenë se ti je një statutin, unë do përfitoj nga rasti të të pyes pak për një çështje kryesore. E marrim të mirë qenë që do ndërtohet Kongresi i Partisë Demokratike Zyrtare, ligjores, pra me vulë, me logo, me sigël e tjerë me radhë, dhe përveç Bashës do ketë dhe personat të tjerë të cilët do garojnë për kryetar. Tani, këtë më shpjego pak, Berisha garon dot, se Berisha është edhe i përjashtuar nga PD-ja dhe nga grupi parlamentar dhe nga çdo gjë. Po ja, pra. Pa ja, pra pasi flet për një gjë që nuk ka logikë normale, juridike. Aji nuk është, e kanë përjashtuar nga partia ligjore, pra ndaj ka dalin foltore. Nuk vjen do të konkuroj këtu. Por antarët e tjerë të partisë që nuk janë përjashtuar dhe nuk kanë bërë skercët të tila anti-amerikane, naturisht i kanë drejt që të konkurojnë. Naturisht i kanë drejt që konkurojnë. Por asë njëri nga ata... Në qofë se do bëhet një kongres partije, nuk ishte se si mos thirej Basha, se do të kemi parasysh një gjë. Basha bëre akt të madh për interesin kombëtar, të jemi realistë. U bashkua me aleatin tonë kryesor, i cilin mban shqiptarizmin gjallë, na ka dhënë një shtet tjetër. Si vetë kemi marrë ne Kosovën, pra janë dy shtete shqiptarë, por ama partit politike në Shqipëri janë, ku di unë, ku thëhet Qiameti. Atëhere, po i flasim për të majtën, po i flasim për të djathën. E djatha do ri këshu në hije dhe Shqipëria do ngelet një vënd monopartiak, si që është aktualisht de facto? Jo, mendoj unë, sepse dhe ata që drejtojnë si aleatë, në këtë rast janë brënda doktrinës tyre që nuk mund të defektohet ose të ndalohet, më fali, pluralizme politik. Atëre, qëfar do presim, unë mendoj që në qofë se do kemi dhe një rast tjetër këtë del Basha, atëre do kuptohet që Basha ka marë autorizimin edhe brënda partisë, por edhe në... Po pra, në qofë se do kemi dhe një takim tjetër, të këti niveli këthejet rastin në raportë. Atere, vërtet që ka një kërkes në tërkomtare, flasë për politikën amerikane, dhe do ndërtohet nga e para një partije djathë që është partija demokratike, sepse këtu pam dhe një akt tjetër, pam aktin që Alibej dha doreqen, me që Humbi dha doreqen, hapi rrugën për kongresin. Më kuptonë? Tani të shikojmë kryetari i ri i grupit, që është kryetari i komanduar i Partisë Demokratike,
A do shkoj drejt kongresit, pasi të dali Basha? Të shojnë. Shiko, duhet bëj një pyetje direkte, avokat. Edhe sa kohë e she Berishën në skenën politike pas rezultatit të zgjedhjeve të 14 majit dhe me një lulzim Bashë që do të kthehet? Por është i lidhur raporti. Falimenti i Berishës zori Bashën. Shumë thjesht historia. Si erdhi falimenti i Berishës? Falimenti i Berishës erdhi me një non grata në Amerikë, edhe me përjashtimin që kryetari Partis Demokratike e përjashtoi nga grupi parlamentar, e pastaj edhe nga partia. Pra, nuk kemi një vetëtim në një qiell të pastër. Kemi një vetëtim në një klim normale vetëtimash. Pra, ky ishte fakti që Lulzim Basha, si kryetar partie dhe me kryesinë e partisë e përjashtoi. Ky krijoi foltore. Doli, nuk e kishte me Bashën më shumë se sa me Washingtonin. Por nuk fitoj do t'gjë. Tani, a i vajtin foltore, bëri partira, bëri qëfar të duash dhe hyri në zgjellje. Në zgjellje të pushtetit vendor, mori 300.000 vota më pak nga viti 2021. Do më thënë është në dekadencë. Çdo të kohë, cila konceptohet dekadencë, që është si pasojë një fenomeni, rënje, kjo rënje, do shikojmë, ishte fenomen, ishte raport apo rast? Nuk është rast, është raport, sepse ka qenë rreth 50.000 vota gjithsej kundër, abstenime nga partia e tij, tani ka shkuar, në rastin e këtyre zgjedhjeve, ka shkuar në rreth 300.000 abstenime. Këtu duhet të nxjerrim analizën. Pra, nuk është se kanë votuar kundër me votat e përgjithshme. Është në abstenime djathta. Do me thënë e djathta nuk pranon Berishën. Fakti që djathta nuk pranon Berishën, kjo çfarë do bëj? Do të rriket. Në qofë se nuk të rriket, do kemi lëvizje djathtas në rast se dalje e Bashës kthehet në raport dhe nuk ngelet rast. Dakord jemi? Atëherë, në qofë se do jemi përbaj kësaj trajektoreje, do sfumohet dhe më tepër lëvizja Berisha. E kuptova shumë qartë gjithë skemën. Ishte perfekt në sqarim, të paktën e ishte shumë e qartë. Tani, më shpjego diçka. Në gjithë të situatë që ju përmendni, duke përmendur Bashën, Berishën, rolin e të dyve edhe gjithçka tjetër, a ka shanse Gjasa që të ketë një figurë të tretë që të garojë me Bashën në rast se Berisha nuk mundet dhe të ketë zgjedhje, të ketë garë në PD? E sheti për shembull Ali Beajin, Bardhin, Tabakun si potencial apo she Bashën të rikthehet sepse kështu do Amerika? Ja, nuk tha që do Amerika. Okej. Okay. Ate në kongres do ketë garë. Okej. Okay. Ska diskutim. Ku lë doktrina amerikane pa garë? Edhe një e zonjë. Ne nuk e dim do shkojmë apo s'do shkojmë atje. Të thash, neve jemi në një rast. Në qofë se dalja e këti, po e përsëris, kthehet në raport, do më thënë del një herë, dy herë, tre herë, atëherë kuptohet që Basha do rikthehet atje ku ka qenë. Po kryetar partia e ka dhënë dorëqen. Do shikojmë si është problemi juridik i dorëqes së tij, se nuk e dim sak. Atëherë, në qoftë se dorëqetia është e plotë dhe ai nuk ka mundësi të jetë kryetar dhe unë mendoj që jo, do ketë kongres partie. Te ky kongres i partisë që do bëjnë ata, do vinë figurat e vjetra të Partisë Demokratike që i kanë eliminuar andej e këtej, edhe do bëj një kongres strikt të djath, apo do jetë kot një kongres? E qartë. Shtyu papiqemi. Ja, unë mendoj që do jetë një kongres real, po do jetë një kongres real, dhe do nxjerrë një leadership i cili duhet konkurojë në zgjedhjet e ardhshme politike në 20
pesën kundër Ramës. Do përfitoj që të kam në lidhje direkte dhe të bëj edhe dy pyetje të tjera që s'kan lidhje me Partinë Demokratike, pavarësisht se fituesi, zoti Beleri vjen nga koalicioni Bashk Fitojmë. Sot KQZ-ja avokat i ka dhënë mandatin, po themi, të kryetarit të bashkisë, ja ka njohur fitoren zotit Beleri, por ka disa pika dhe njëra prej tyre është një afat kohor kur duhet zoti Beleri të bëj betimin. Dhe diçka e paparashikuar është se çfarë ndodh nëse Beleri nuk e bën dot betimin se është i arrestuar. Tani, më thuaj si e njeh ti të gjithë historinë, si e njeh ligjërisht një situatë të tillë dhe a do jetë apo jo në gjykimin tënd avokat Beleri ndonjëherë kryetari bashkisë i Marës? Beleri prezumohet i pafajshëm, zonjë. Pa mërësisht që është arrestuar, nuk ka një vendim gjyqësor të formës prerë. Pra, deri sa nuk ka një vendim gjyqësor të formës prerë, nuk e ndalon dot njeri ligjërisht që ata që e kanë zgjedhur të vazhdojnë procedurën dhe e kanë emruar, u emruar kryetar bashkie. Deri këtu jemi normal, pa ishtë në burg. Këtu më qëndra, është në burg, çfarë ndodh? Nuk ka mundësi të bëj bet... Dale pra, është në burg dhe nuk ka mundësi që të bëj betimin. Tani dy janë, do të lejojnë që të bëj betimin dhe këthejet prapë në burg? Nuk e di, edhe mund të lejojnë. Por në qofëse nuk bën betimin, ka një afat. Kjo mos bërja e betimit që e përjashton si mundësi për kryetar. Me gjitha të, duhet je kemi parasysh një gjë. Nuk ka shpres për të qenë kryetar i bashkisë së Himarës. Pyetja është pse? Sepse ligji aktual i Republikës së Shqipërisë thot një kryetar bashkie që dënohet me vendim të formës prerë të një gjykate, i iqet mandati i kryetarit bashkisë. Së mund të jetë më kryetar bashkie. Pra, mbasi të dali në gjyqja i dhe o mendoj që gjyqin do të bën shpejt, edhe brenda afatit që ka mos marja e mandatit, basin të marojnë dy gjyqet e ti që i ka spaku dhe që a i ka provat e plota. Prokuria e posaçme i ka provat e plota që a i ka bërë veprën penale për të cilin akuzohet. Do dënohet me një vendim të gjykatës të spaku, të gjykatës posaçme dhe vepra penale që i ka bërë është nga një vit dhe në 5 vjet. Dhe të shikojmë. Edhe në që se do dënohet një vit, edhe në që se dënohet 2 vjet, edhe në që se dënohet 3 vjet, a i nuk mund tjetë më kryetar bashkie në bas të ligjit tonë, ligjit aktual të Republikës Shqipërisë. Nëse nuk shpalet fajtor, e bën betimin dhe nuk është i arrestuar, a e ka forcën ligjore Kryeministri Rama ta shkarkoj? E ka forcën ligjore të shkarkoj, pa i shkon në gjyqë. Dhe me që e kanë zjerë gjykata, fiton gjyqin. Edhe njerë. Jemi në demokraci, zonjë, nuk është të mbret kë. Edhe mbreti modern, të kove moderne, në gjdo akti ti shkon të në gjykatë. Gjdo akti një mbreti absolut, shkon të në gjykatë në përëndim. Pra, jo më kryeministri që është jashtë kësaj sfere të fuqisë. Çdo akt i kryeministrit që prek një person, personi e hedh në një proces gjyqësor. Marë vone. Jo, Nuk mund të realizoj dot. Pse? Nuk mund të realizoj dot, sepse ka një arsye juridike. Se po e ka lëruar një gjykat, nuk ka më gjykat tjetër këta të mos ja përkrajt të drejtën. Por, në qofë se dënohet, nuk e ka pa mundësi absolute që a imu të kthehet prapë kryetar bashkie. Këtu do që shumë e qartë. Shumë e qartë. Avokat, faleminderit shumë edhe të presë në studio herën tjetër, se e di që për shkak të angazhimeve s'munde sot. Faleminderit. Po, herën tjetër po, sepse isha në angazhim. Faleminderit. Mirë.